Si në të gjithë botën islame dhe besimtarët musliman të rrethit të Pukës falen namazin e Kurban Bajramit. Që në orët e para të mëngjesit, 10 besimtarë musliman të rrethit të Pukës ju drejtuan xhamive për të bërë faljen e namazit të Kurban Bajramit. Ceremonia kryesore e festës u zhvillua në xhamin e qytetit të Pukës, e cila u drejtua nga Myftiu Gëzim Kopani. Gjatë fjalës së tij, Myftiu Gëzim Kopani ftoi besimtarët që të jenë adhurues ndaj Allahut, të jenë solidar dhe dashamirës ndaj njëri tjetrit. Falendëruar qoftë Allahu xhaleshanuhu, i cili na mundsoi që të jemi sot këtu së bashku për të falendëruar atë, për të kërkuar mbrojtje Allahut, për të kërkuar ndihmë Allahut, për të na ruajtur nga fatkeqësi, hallet dhe problemet të ndryshme të cilat janë ato të cilat njeriu prokombohet shumë pas tyre dhe harron krijuesin e gjithësisë. Të nderuar besimtarë, dita e Kurban Bajramit është ditë e madhe. Profeti Muhammed alayhis salam thotë: "Nxitoni, shpejtoni në kryen e punëve të mira, sepse punët e mira janë ato të cilët të afrojnë me Allahun xhaleshanuhu." Sot shpejtoni, nxitoni me bë punë të mira. Prandaj edhe ju sot me prezencën tuaj në xhami, keni bën një punë të madhe, keni bën një punë të mirë, sepse jeni ardhur në xhamin e fetorën e Allahut për t'i shprehur atij falënderime, për t'i shprehur atij mirënjohje për jetën të cilën na ka dhënë. Në atmosferën festive, falja Kurban Bajramit u bë edhe në xhamin e fshatit Qerret, ku ceremoninë e faljeve e kreu imami kosovar Kushtrim Reshiti. Ceremonia e Kurban Bajramit u zhvillua edhe në xhamin e fshatit Ibale, ku faljen e Bajramit e bëri Haxhi Qazim Kopani. Pas përfundimit të lutjeve, besimtarët në atmosferën festive të faljes së Kurban Bajramit uruan njëri tjetrit dhe më pas u bë thërja kurbaneve për këtë fest.